Irma, ky është debati në Klik Plus, gjykata kushtetuese miratoi sot ndryshimet në ligjin për faljen. Zëri i mirë qytetarëve që marshuan dje dhe që protestuan për javë të tëra nuk u dëgjua. Në gjithë këtë lovi, që është shkak i krizës politike, janë shtuar dilemat nëse gjyqësori është vërtet autonom në vendimet e veta. Brenga është edhe më e madhe, sepse vendimin e sotëm e solli kushtetuesja. Reagime pati gjithë ditën. Të huajt, si promotor të procesit të reformave, me shumë kujdes komentuan edhe me habi procesin që solli deri tek vendimi sotëm, por jo edhe rezultatin e ti. Se sa përfshihet politika në drejtësi dhe anasjelltas, do të flasim sonte me ish-ministrin e drejtësisë në Maqedoni, zotërin Blerim Bexheti, mirë se erdhët. Mirë se u gjet. Jeni për herë të parë në Klik Plus dhe jeni për herë të parë në media, pasi më nuk jeni ministër i drejtësisë. Mund të thuhet se për herë të parë marë pjesë në medium, edhe pse në kontinuitet kam qenë aktiv, kuptohet konform obligimeve, duke pas parasysh se jam edhe antar i kryesisë Bashkimit Demokratik për Integrim, kështu nën kuptohet që në vazhdimësi kam qenë aktiv dhe vazhdoj të mbetem aktiv në fushëveprimin tim që mund t'jap kontribut në kuadrët Bashkimit Demokratik për Integrim dhe në përgjithësi. Okay, faleminderit. Gjithashtu antar i kryesisë së Partisë Demokratike Shqiptare, profesor doktor Mitasin Beqiri është sonte me ne në studio. Ndryshe është ish drejtori i drejtorisë për zbatim të sankcioneve, mirë se vini. Faleminderit. Në krahun e analizëve sonte kemi Xhelal Nezirin, mirë se vjen. Mirë se vjen. Dhe për herë të parë kemi ftuar në Klik zotrin Milaim Fetaj, mirë se vini në debat. Mirë se vjen. Zotri, për ju që jeni për herë të parë në studio, para jush keni dy buton me të cilët mund të kërkoni fjalën tuaj ose të replikoni parafolsin. Do të flasim sonte për politikën dhe për drejtësinë. Një koment nga të gjithë ju do desha lidhur me atë se si duhet lexuar vendimin e sotëm të gjykatës kushtetuese, a ka hapësirë për të dyshuar se ka motive politike në të, apo bëhet fjalë për një vendim puro juridik? Zotri Bexheti, fillojmë nga ju. Qëndrimi im dhe i Bashkimit Demokratik për Integrim është i njohur për opinionin edhe në vitin, periudhën kur janë sjellë ndryshimet, dhe që tani gjykata kushtetuese i ka abrogua ato nenet në ligj, edhe tani është i njohur për opinionin se kemi qenë në këtë periudhë, qëndrimi jonë ka qenë që mos ketë abrogime të neneve, mirë po gjykata kushtetuese solli këtë vendim që solli. Fatkeqësisht, ky veprim i gjykatës kushtetuese ishtë në një periudhë të tensionuar në, sidomos në blokun politik Macedon, me një polarizim të skajshëm të dy taboreve që len interpretimet të ndryshme. Për hir të informimit drejt të opinionit, shtetet region dhe shtetet në mëgjër kanë sisteme të ndryshme, do me thënë ka sisteme në shumicë që nuk kufizojnë në mandatin e presidentit të shtetit edhe në këtë sferë, mirë po duke pas parasysh rrethanat, atëherë kur është miratu ligjin nga ana e Parlamentit të Republikës Maqedonisë ku Bashkimi Demokratik për Integrim ka votu për këto ndryshime, gjithësisht për këta kufizime, ne konsiderojmë se në këtë periudhë në cilët gjendet shteti, do kishtë qenë mirë që këta kufizime të edhe më të tjetë të ishin në fuqi. Me vetë faktin që shfaqin dilema që janë në opinion dhe atë që e thasht me një polarizim të skajshëm, sidomos të subjekteve politike Macedone dhe qytetarve Macedonas, që fatkecisht kishte edhe protesta, kunder protesta e kështu me radhë, ne kemi një qëndrim konsistent si Bashkim Demokratik për Integrim dhe qëndrojmë edhe më të tje në bibas të argumenteve, jo vetëm një parimit kështu anë blok. Zotri Beqiri, si e komentoj për dëshëja vendimin e gjykatës kushtetues? Pa, duke pa nga këndi opozitar, ne vazhdimisht jemi prononcuar atë se veprimet e partnerve të koalicionit dita ditës dalin si përfaqe dhe skandalet e tyre, opinioni i gjërë mirë i mervesh se jënë duke undodhur punë që as pak nuk jënë të hishme. Se kjo është këshu, tregon edhe puna e
vendimi gjykatës kushtetuese. Kësi veprime ka pas edhe ma herët, edhe me përdorimin e flamurit, kur ishte dimensionet, edhe pse kategori kushtetuese, mandej ajo u regullu me liq, po pat rast kur gjykatësit e gjyqit kushtetues dhan dorëheqje, kohën kur ato dhan dorëheqje, se pikrisht pse nuk u pajtuan me këto vendime. Këtë rast, kjo është kulmi një skandali që ndodhën në sistemi gjyqësor, edhe kjo nuk ka koment, kjo është turpi botës moderne. Edhe partnerët e koalicionit që janë aty, edhe janë koalicion edhe luajnë rolin e të mjerit ngratit, se që është të ndodh, nuk pajtohemi me veprimet e partnerëve të partive Macedone, ka një naon, nënën qeter, gjykatësi që jem nohen aty, edhe kuadrat që janë aty janë pikrisht ato që i propozon partia në pushtet shqiptare, edhe ato mbi votohen. Si do që tjetë, është një veprim i pa tolerushëm. Këtë shohëm ne, edhe vazhdimisht e bëjmë me dije, se edhe të rast e tjera që do t'i përmendi ma vohën, janë veprime që nuk opinioni gjëri din edhe nuk dita ditës shifet se këto sharojnë fele ma fele në të. Së të Begjethi kërkoj replikë para se t'japim fjallën analizme. Unë nuk kisha dash që në të filim të këti debatit të shëndrojt në replikë, unë më tepër do thëja një plotësim, një sqarim. Në vitin 2009, kër janë sjellë këta ligje që kufizojnë këtë fush veprim të presidencës apo presidentit, partia opozitare atëhershme, Macedone, Lidhja Social-Demokrate, ka qenë kundër miratimit të një ligji për kufizime. Tani, është kundër që ju kthehen. Dhe për hir të informimit drejtë, Bashkimi Demokratik për Integrim për dalim nga disa parti tjera nuk ka partner strategjik, për ka një partneritet strategjik me populatën shqiptare dhe mban një qëndrim konsistent. Ne nuk ja lejojmë vetës atë luks që pavarësisht konjunkturave dhe të ndërtojmë qëndrime, qëndrime tona janë shumë parimore, të argumentume mbi baza juridike dhe rrethanave, jo vetëm në shtetë, po edhe në region, a sa për kontinuitetin e qëndrimeve tona, sigurisht që disa subjekteve mund t'ju vjen habi apo çudi, duke pas parasysh, ndoshta edhe si që kanë vepru vetë. Kjo është esenca e asaj, se qoftë VMRO-ja, qoftë LSDM-ja, në këtë rast, ne nuk domi që t'jemi pjesë e konjunkturave, pavarësisht si ju konvenon njërës palë apo tjetër. Këtu e them me plot përgjegjësi se qëndrimi i Bashkimit Demokratik për Integrim është shumë parimor dhe konsistent dhe nuk lëshohemi natë nëse vitin 2009 LSDM-ja nuk ka qenë për kufizime, e tani i kërkon kufizimet, gjoja ne mund një shoqërie civile, qytetare, kështu me radhë, ne edhe atëherë edhe sot jemi dakord që të flasim mbi gjuhën e argumenteve dhe jo të konjunkturave të momentit. Faleminderit. Nëse pa tjetër të pronumcohen për hir të opinionit, va bëj refresh disa të kaluara shumë shpejta, se pikrisht ato që ka përmend ish ministri 2009-2008 bëdhia mbi 200 ligje i vëton VMRO-s si partner i koalicionit, tu nuk bisedohet për partner strategjik, po bisedohet për veprime konkrete. Një e dyta, sa i përket veprimeve institucionale, thua që jam në qeveri edhe thua që jam në qeveri i pandikim, ajo e di si i vjen në gjuhën popullor që thua që të mirën e mbaj vetë keqen e daj me ju, nuk ka aty të mirën të keqen, ti e partner, ti e pjesë asaj që ka ndodhen edhe duhet ti kemi qartë qëndrime tona. Të dëgjojmë edhe prononcimin analistëve, zotëri Fetaj, a kishte motive politike në vendimin e sotëm të gjykatës kushtetuese apo është vendim juridik? Tashmo botërisht është ditur se Maqedonia gati se një vit përjeton krizën më të thellë politike prej vitit 2001 e këndej. Vendimi i sotshëm i gjykatës kushtetuese është një pengesë e atashme në rrugën drejt dekontaminimit, dhe çlirimit të Maqedonisë nga kjo krizë politike,
besoj dhe shpresoj se nuk do të ketë doshta efekte të mëdhaja, edhe pse është një ndër, ta themi, disfatat, vendimet më jologjike, më apolitike, më të papjekura dhe të papritura në këtë rrugë të zgjidhjes së krizës në Maqedoni, dhe jo që ka pasoja politike në vendimarjen juridike të gatës kushtetuese, por është kryesisht në funksion të pushtetit aktual, gjithsesi të Partisë Maqedone, e cila u vëhetën gati se me tërë institucione shtetërore, gjë e cila u dëshmua dhe u argumentua në mënyrë të padiskutueshme me raportin e progresit të Bashkimit Evropian, ku në mënyrë taksative janë të numëruara anomali dhe ngjecjet në funksionimin e shtetit juridik dhe të standardeve demokratike, sidomos edhe në mënyrë më precize është në raportin e ekspertit Pribe, ku numërohet përveç çështjeve tjera të mos ndarjes së pushteteve, edhe një ndër shtyllat kryesore është partizimi i shtetit. Gjithsesi ky partizim, siç u vërejtë edhe sot, ka arritë deri në gjykatën kushtetuese, se vetëm një pyetje shumë e thjeshtë, pyetje logjike të bëhet. Pse mund në këtë moment të konstelacioneve politike, kur ja që bisedojmë ne për prolongimin që ishte të datës së mbajtjes së zgjedhjeve, bisedojmë për realizimin e një konsenzusi paraprakisht të nënshkruar në marrëveshjen e Prishtinës, mund në këtë moment të vijë deri te derogimi i ligjit, gjithsesi për falje të dënimeve, gjithsesi të shkeljeve të kodit zgjedhor që kanë të bëjnë shumë me këto shkelje, të cilat u verifikuan në mënyrë shumë të argumentuar nga gjykata speciale, nga prokuroria speciale, ku i patëm të gjitha ato elemente, ku edhe pritet nga raporti fundit që e tha se ka afër 80 persona autonoma nga partës funksioneve publike, mu në këtë moment institucioni më kiq, se përndryshe e nderuar Anita, demokraci të stabilizuara thire dhe si demokraci të funksionimit të pushtetit gjithësor, ku simboli i drejtësis, simbolizon edhe stabilitetin e demokracis, kurse gjykata kushtetuese me misionin e saj që është i parapat në kushtetut, mu është ajo shtila e cila duhet të simbolizoj pasin, objektivitetin e kështu me radhë, gjithsesi duhet të jetë edhe ajo që është edhe debati i këtij emisionit, duhet të jetë simboli i shtetit juridik i funksionimit të institucioneve. Mu aty kemi sot një vendim arbitrar, politik të papar diri në sot, edhe nga fakti se faktorin ndërkombëtar, miqët tanë, të cilët në këto rrethana të krizës dhe të fatkeqësisë më të madhe që i kemi në shtet, në mënyrë të gjithanshme dhe pa rezervë, edhe me këtë rast u prononcuan, sidomos ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, një segment e kapjes, pse nuk është publike dhe pse nuk është transparente një vendim me rëndësi kaq të madhe e kështu me radhë. Dhe me thonë se në pjetjen tuaj, a ka politikë? Nuk ka dilemë, se kretë është politik, nuk ka asgjë ligjore dhe kushtetuese mbrenda këtij vendimi, që është marrë mund në këtë moment dhe në këtë kohë krizët në Maqedonisë. Gjelal, është vendim politik, disa analiste e quajtën të turpshëm, skandaloz? Në dhe se gjithë të mbajnë, pasi në këtë kompetencijët i kthehet të presidentit qytetit, pra përfshien përfshihet falja edhe personave që janë të dënuar për pedofili, kur e dim se pedofilët për herë e përsërisin krimin, janë dënuar personat, mund të falen personat që janë dënuar për raste të rënda të krimit të organizuar ose për raste të rënda të shkeljeve zgjedhore, të proceseve zgjedhore. Nëse ndalemi te kjo e fundit, pra, dhe nëse ndërlidhim këtë kategori me atë që duhet të mbahet pra në më 5 qershor, pra zgjedhjet, të cilat duhet të jenë korrekte dhe demokratike, pra kjo është një minim i këtij qëllimi. Pra është një pengim që më 5 qershor të ketë zgjedhjet demokratike dhe të lira. Pasi sinjali që përçohet me këtë akt është se çdo kush që do të marrë urdhra nga partitë politike në pushtet ose edhe nga partitë tjera që kanë lidhje me pushtetin, mund të bëjnë keshpërdorime zgjedhore, mund të bëjnë shantazhe, mund të bëjnë kërcënime, mund të mbushin kuti, ose mund të bëjnë edhe falsifikime tjera që u pa nga bombat që u publikuan nga opozita, dhe të kenë të garantuar se pas asaj presidenti do t'i falë pasi presidenti ka dalë nga një parti e caktuar politike, pra nga VMRO-DPMNE-ja.
Njësoj si që usol në, si që morën ingerencat presidentit në vitin 2009, a pra atëherë kishim një president tjetër, pra një president që ishe i opozitës tanishme, pra ju morën me qëllim që të zhvishet nga kompetenca dhe të shfuqizohet roli i ti në skenën politike. Tash i shtohen një presidenti tjetër, pra që është i vëmëro dhe pëmënes, dhe i shtohen në rastin, në momentin kur zgjedhjet duhet të jenë demokratike nga njëra, dhe nga ana tjetër kemi procesuim të lëndëve të cilat kanë të bëjnë me kriminalitet zgjedhor, me falsifikim zgjedhor, nga ana e prokurorisë speciale, lëndë cilat me sigurisë do të pasojnë, do të rezultojnë me akt padi, bile edhe me kërkesë për paraburgim të përgjegjësve për këto falsifikime zgjedhore. Dhe unë e shoh këtë kthim të kompetencave si një lloj garancie edhe ndaj këtyre personave që janë personat pushtetit, që kanë bërë krime zgjedhore, se edhe nëse prokuroria speciale urdhëron, pra ose rekomandon paraburgosin e tyre, edhe nëse gjykata e pranon atë rekomandim për paraburgosje, pra do të jetë ai presidenti i cili brenda ditës do t'i lëshojë nga burgu. Nëse është një vendim kryesisht politik i cili nuk ka të bëjë asgjë me drejtësi. Pyetje edhe për zotrin Beqirin, i cili kërkoi fjalën para prakisht për zotrin Bexhetin, a është ky mesazhi që duhet ta jap ky vendim që njerëzit që janë në proceset e ngritura nga prokuroria speciale, shkelësit e deritanishëm, mande edhe ata që pretendojnë ndoshta në të ardhmen t'i kenë duart më të lira për të bërë manipulime zgjedhore. A mund të llogaritet se kemi një porosi të tillë nga ky vendim? Unë edhe këtë që ka thamë para folësit, edhe për hirtë opinionit që qarohemi në detalje, veprimi i gjykatës kushtetuese, jo që i është veprim politik, po veprim skandalos politik, kjo është tur për shtetin se që ka ndodhë. Tu definitivisht konstatojmë se s'ka gjysi dhe s'ka drejtësi. Pikrish kësaj që s'ka gjysi dhe drejtësi i kontribojnë zotrit edhe partnerët e koalicionit. Kjo është hashiqare, shifet për helikopteri, një e dyta do të ndalem të akti amnestis edhe faljes. Se kjo është akti përgjithshëm, i cili sjellet me liqë amnestia, edhe dihet se falen, amnestohen një kategori e personave të dënuar, për veprat penale këto, falen kretë, ne kemi pas rastin 1999, 2002, 2-3 ligje mbi amnestin, me thonë, është akt me liqë regulohet, që e sjellë parlamentin. Qështja e amnestis, qështja e faljes, është edhe ajo regulume me liqë, pa është qështja e cila është individuale. Këtë rast është komisioni nivel Ministrisë Drejtësisë, ku vizitohen burgjet diherë në vit, një është për me dy gusht, e dyta është për vitin e ri, me thonë meret iniciativa, vizitohen burgjet, propozohen persona që duhet falen, po jo për këto vepra. Tash, kjo që ka ndodhë për këto vepra, ku duhet pikrisht dënohen, për ndajon edhe organet e rendit, organet e sistemi gjyqësis, vjen puna se partnerve të koalicionit u rritet adrenalina me punën që do të bënë prokurorja speciale edhe tash a priori që ka do bëjmë do të shkojmë atë që ku mundemi me një presion të gjykata kushtetuse, me një bindje jakshu politike që je bëjnë ata edhe do të cilim kompetenca kryetarit qytetit edhe pse i ka aj. Aj mund t'i abolon ato si ka qenë rasti edhe i LSDM-s kur ish presidenti e aboloj ish kryetarin e komunës Strumicës. Me thënë, për këto shkojnë në aspekt normativ të asigurojnë punën, që ajë të kje drejtë, të falish, të falish prej jargonin kriminologjiko, të falish pedofilet, të falish mbushësit e kutive votimit, ku lafdrohen se kemi 153.000 vote edhe 19 mandate, kjo është turpi botës modere. Me thënë, të rinë me hile ati, me vjedhje. E këto vjedhje duhet dënohen, këto vjedhje duhet nëshkohen. E tashësi, do të shkojmë atje të gjyqi kushtetus, do të japëm kompetenca presidentit shtetit, tu do të votojmë ligjin edhe kjo është ajo që ka veprimet që dalën për jashtë do norme, juridike edhe shtetrore. Tu tashmë shifet që nuk funksionën organet e shtetit, po funksionën urdhat e partis. Kjo është. Unë, jo vetëm unë, po gjdo reprezent i Bashkimit Demokratik për Integrim, kur fletë për qëndrimet e kalumja dhe tashmja dheri tani e dëshmon se ne jemi konsistent për dalim prej subjektit Zotit Beqiri dhe subjekteve tjera.
Adnan Jashari, minister i drejtësisë qeverinë e Republikës Maqedonisë, konform gjitha procedurave, ka dhënë mendim negativ që të abrogohen këta ligje. Këta nene që kanë qenë pjesë e trajtimit ka gjykata kryshtetuese. Ne, zaten, edhe nuk kemi nevoj që t'jemi për, duke u ditë qëndrimi i bashkimit demokratik për integrim për presidentin Ivanov, cilin edhe nuk e njohim, edhe gjatë fushatës gjedhore. Nuk e një Ivanovin merë pjesë të Haxhaferi, këshillin në kabinet Ivanovit, keni bërë, kush ka bërë kabinet Ivanovit, gjithë ekipi ju i duke fillu nga Beqiri Senjet e poshtë jeni pjesë kabinetit Ivanovit. Ne kemi një qëndrim shumë parimor dhe këte e dëshmojmë në gjitha format e mundshme. Mu edhe për këtë çështje që thotë nderuari kolegë zoti Beqiri, se ne edhe fund-fundit, nëse nuk e njohim presidentin Ivanov, nuk kemi asnjë arsye që të përkrojmë ndonjë vendim të tillë. Ata që janë koalicion dhe që i shërbejnë qoftë në ato komisionet e kështu me radhë, ndoshta janë të gëzuar, ndoshta janë të lumtur, po megjithatë në këtë moment nuk ishte e përshtatshme, nuk ishte dobishme, edhe ata që e thanë edhe zoti Neziri, edhe zoti Fetaj, ne duhet në këtë situatë krize gjithë kontribuojmë që krijojmë parakushtet për një proces të besueshëm zgjedhor, pasi që Maqedonia duhet del nga kjo krizë tani më institucionale dhe Bashkimi Demokratik për Integrim në edhe deri tani, po edhe në periudhën që është paranesh deri në 5 qershor kur do të mbahen zgjedhjet parlamentare, do tjetë ashtu si çdo herë, konstruktive, se ne kemi përgjegjësi jo vetëm ndaj 153.000 votuesve që na kanë votu, po kemi politikat tona janë të atilla që mbajnë përgjegjësi edhe për ata që na kanë votu, se në fund fundit ne kemi mandatin politik dhe duhet përkujdesemi edhe për zërin për, edhe për zërin kundër, gjithsesi për votat, edhe për ata që s'kanë votu, për gjitha fushat e jetës që e targojnë qytetarin shqiptar dhe gjithë qytetarët e Republikës Maqedonisë. Ja, nëse mund të ndërlidhem, Anita më lejo, nëse flasim realisht, pra, ky vendimi i gjykatës kushtetuese është rezultati i partizimit të drejtësisë, pra, të gjykatave dhe gjykatës kushtetuese nga ana e pushtetit ekzekutiv. Pra, nëse marrim këtë si shkak pasoj, pra, si çështje kauzale, pra, këtu në këtë partizim ka dhënë kontribut edhe Bashkimi Demokratik për Integrim. Dy vite mbas edhe sa ka qenë qeveri edhe PDSH-ja ka dhënë 18 muaj ka dhënë kontribut dhe tani e kemi shndruar gjithsinë në gjendë të tuas 18 ditë se s'kan fituar zgjedhjet. Veç ta përfundoj. Me vjedhje kështu ja. Pra është gjyqësia pra shndruar në një gjenerator krizash. Tani kishin gjë protesta kundër protesta kordon policie. Pra situata është serioze e cila mund të filloj pra me një tension ose incident që do të jetë politike të të përfundoj me një konflikt tjetër më serios në dërretnik. Andaj mendoj se nëse tentojmë që të shfajsojmë partit si BDI, si PDSH, normalisht BDI është më shumë pajtore në këtë ras pasi është pjesëmarrëse më gjatë kohë në pushtet. Të futem e me një kosh me këto që i bëjnë damë. Se tu është jemë konsistente dhe tu është si BDI, si PDSH. Jo, unë pajtojmë se BDI është... Të futë të më një kosh me BDI. BDI është më shumë kohë në pushtet dhe unë e pajtojmë me ju. Me po edhe në 18 muajt pra kemi pas e mëri me gjykatësish edhe në kuadrë të atyre 18 muajve. Me po unë nuk them se PDSH. Se më bo skandale, s'ka më bo situatat turpi botës. Që tu është jemë konsistente. Dë vjidhen votat, mbushen kutit e votimit, thu është kemi klim zgjedhore që i për ti mbrojt ata që i mbushen kutit e votimit, ajo është skandalus. Në 2008-ën, ju keni bo kasapane, kasapane nuk ka bo për dëshoja, kasapane keni bo ju të e nuk gjikatës prokuror. Kur ka qenë në qeverisje, ditë e zgjedhjeve ka qenë ditë darsme, ditë feste. E juja duke fillu prej në mendu thashin kretarin e juja dhe ju të poshtë e keni bërë kasapane nuk ka punë kretarit partijës duke pas viktimat, lagosur
Mos ashtu kush i mbush kutit. Nëse më lejoni që ta përfundoj mendimin, patjetër. Sopoti, pra, monstra, po raste të tjera të cilat mbas edhe nuk i dim edhe kanë qenë raste të montuara dhe kemi dyshime. Unë di, Xhelal, unë di se u ripi institucioneve të burgjeve, edhe rasti i Sopotit 2003-shin, BDI-ja në qeveri. 7 vjet njerëzit vuajnë dënim, mbas 7 vjet e një ditë kur dalën si të fajshëm, lirohen, kryetari kthinë shkon të nesit i viziton. Pa file turpi, një. Rasti i monstra, këj ka qenë ministri i drejtësisë. E din si e kanë kurdis rastin. Njerëzit shtator 2012 si kam dhënë deklaratat e para për rastin monstra. Edhe rastet, thuash që jemi konsistent për regulativ, kjo s'mban, këtë këtë opinioni. Sopoti u zbart, monstra ende nuk është hapur. Njerëzit dulën për burgu si të fajtor, nuk dulën. 7 vjetë rinë burgu, dalën si fajtor për burgu. Ato duhet të, jo vetëm të si janë shpallë fajtora, ato duhet të majme në të shpërblim në kërka drejtis. Pasi u pa edhe në ato bisedat që u zhvilluan dhe që u publikuan midis zyrtarve në pushtet, pra u pan se ai rast është i montuar, ai rast ato njërës kanë shkuar dhe kanë vojtur burgun pa pasur asnjë lloj faj, ai rast pra është inskenuar për qëllime politike dhe për të mbyllur një rast ku tre ushtarë NATO-s humbën jetën dhe faju ungeli atyre që ungeli, dhe e ke që është e umbil. Ajo që unë dëshiroj të them është se, përderisa politika i ka kthetrat në gjykata, i kontrolon gjykatat, intervenon në gjyqësi, vendime gjyqësore meren në përzyra partijake, jo ku aty ku duhet meren, ne do të kemi rastet tilat në gjashme dhe në të ardhmen. Mi po, këto raste nuk do të kalojnë si kaloi Sopoti o si shkaloi monstra. Këto raste do të shkaktojnë dridhje dhe më serioze për sigurinë e Maqedonisë, gjë që nuk duhet lejohet, pasi tani më është hapur ai procesi i stabilizimit Maqedonisë me marrëveshjen e Prizrenës, raportin e Pribës dhe ajo që unë mendoj se duhet të fokusohet i tërë spektri politik, por edhe të gjithë aktorët publik, është reformimi rënësor i gjykatave. Mirpo, ky reformim nuk mund të ndodh me atë që me vendimin skandalos të gjykatës. Patjetër reagoj, jo. Dëgjoj, unë patjetër reagoj, jo. Do marrësh fjalë kur do sqarohem, atëherë mund të marrësh fjalë se 2003-shin, 2003-shin ndodh Sopoti. 7 vjet njerëzit vuajnë dënim. Ma fund dalën si fajtora pa falë, pa fejle faj. Një. E dyta, ndodh monstra. Njerëzit montohen burgose sot e kësaj ditë rrinë mrenda. E treta, këtë kjo që ndodhë edhe me rastin e fundit, me këto, për të ndale ma vonë të këto rastet aktualet fundit, para burgimit personave me fletares nërkomtar, du të ndale më të ajo se një reformim gjyqësi, ku shë bënë reformimin gjyqësi, po këto e ka nga trube reformimin gjyqësi, që 5-6 vjetë si ka dalë Mihajlo Manevski, BDI e mbanë resorin e Ministrisë Drejtësisë, ki ka qenë Ministri Drejtësisë, jo që e ka rindërtu sistemin, e ka reformu sistemin e drejtësisë, për e ka nga tru më më tepër. Tu e mnu gjikatës të korruptum, tu e mnu prokurorët korruptum, vetë ka qenë pjesmarës që atinit. Se kjo u pa dëshmi për telefonatave të përgjimeve, se si mereshin vesh me partnerët e koalicionit, nuk mund të ashtu, ta më mistohësh. Më të rëbëgjeti, përgjitja juaj. Kështu. Edhe Zoti Fetaj, edhe Zoti Neziri përmendën në raportin e anësa ata si janë rjedhë, atin nuk je në rrugje, ndër rrugje, e ke humbë rrugën. Jo, jo, se kam humbë rrugën. Duke politikisht, mendoj. Jo, politikisht, po politikisht ju e keni humbë rrugën. A, do, mderën e të shprejëm. Po, dhe të joj se. Urna, urna. Të shprejëm një bon ton, një etikë. Reformat e Pribës janë, rekomandimet e Pribës janë shumë të rëndësishme për shtetin. Besoj që ajo është baza e një stabilitetit i një të disa institucioneve shumë të rëndësishme që kërkojnë një besueshmëri qytetar etnik që është shumë rëndësishme. Jo rastisht në për gjyqësi ka pas edhe anketa për besueshmërinë, kështu me radhë, se është shumë e rëndësishme,
dhe edhe unë si minister, po edhe zoti Ashari dhe Bashkimi Demokratik për Integrim në kontinuitet jemi përpjek dhe jemi mundu dhe jemi shumë sigur që ka efekte, ka rezultate, po du vetëm një shembul të ilustroj fillimisht ati ku la zoti Neziri. Ju apo unë nuk mund mbam logari se çka do shprehni ju apo çka do shprehni ju. Shprej unë. Nuk mund dhe nuk është e drejt kërkohet nga Bashkimi Demokratik për Integrim për një parti politike me cilën jemi në bashkëqeverisje. E thash që në fillim dhe nuk kemi asi i detirojmë, po as kanë si na detirojmë. Jemi jo, di subjekte autonome, di subjekte prej etniteteve. Ju ta detironi, vëmëronë dhe vëmëroja të intervenojnë në gjithësi. Pasi ta, ajo është e kundër të asaj që ne themi. Jemi di subjekte që kemi platformat të ndryshme dhe pastaj, kur formojmë qeverin, është e vërtet se gjatë negociatave harmonizojmë pjesën politike, ekonomike, kështu me radhë, edhe të investimeve. Duhet qëtë ajo që duhet vendosë, për duhet respektoj kuotat. Është normal se ashtu realitetin e Maqedonisë. Mi po, jo parti që përbëjmë pushtetin, ju kur të bëni koalicion me Vëmëronë ose me parti tjetër, pra të ndahen edhe resoret e gjithësisë. Pra është nonsens që drejnë këtë shkallë të partizohet gjithësia. Inderuar, zoti Neziri, marveshja e Ohrit, gjithësisht ndryshimet kushtetuse, nëse marveshja e Ohrit, jo rastësisht llogaritët si e shejt, duke pas parasisht ndryshimet që ka ndodhë, që pas vitit 2001, shqiptarët jenë pjesë e vendimarjeve faktike, jo dekor, në atë marveshje të Ohrit, gjithësisht në kushtetut dhe ligjet, parashiet edhe përfacimi i drejt dhe adekuat në gjitha nivellet dhe shumë legjitime nga ana e shqiptarve, nga ana e Bashkimit Demokratik për Integrim, një luftë, po një qëndrim politik konsistent për një përfacim të drejt dhe adekuat. Dhe gjithsesi se ne atë e lëmë konform regulativës ligjore, ato punë i kanë ndjekë Këshilli Gjyqësor Republikan apo Këshilli i Prokurorëve dhe kështu me radhë. Sa për çështjen e Sopotit, ata as nuk janë shpallë të fajshëm, po për hir të opinionit, se unë jam i sigurt që zoti Mitasin Beqiri e din dhe ne që jemi këtu, grupi parlamentar i njifni se keni qua avokat jo, në për burgje, jo, më fshirë me forë, për me i josh, me nënshkru deklarata, unë me emën do i përmen. Dhe prej një selijet partije politike si keni dërgu atje për me i josh periudën 2006-2008, pa shumë mirë a thu, ke qenë Ministri Drejtësisë atër, edhe dini se si keni vepru për denigru një figurë komptare e pranume më gjënë se sa shqiptarve të Republikës Maqedonisë. Nuk dhja ke pas rast të njojsh dhe të pish një kafe njëtë. Inshallah zotit asje. Do flasim për temën tani. Se ne i kemi informacionet edhe me emra cilët ti ke qenë drejtor i drejtorisë. Kur kanë shku në mënyrë të paligjshme, avokat i kanë vizitu duke i bindë që të nënshkruajnë deklarata, se gjoja se dikush i ka kështu ose ashtu të nënshkruajnë deklarata. Dhe këte deklaratime, me përgjithësi më të madhe, mund të thonë edhe vetë banorët e Sopotit që kanë pjesë e burgjeve. Anita, grupi parlamentari bashkimit, kjo e gjithë procedura e rastit Sopotit ka fillu në parlament. Ka pas zyrtarë të Bashkimit Demokratik për Integrim që kanë qenë pjesë e institucioneve dhe që kanë dëshmu. Pjesa baze dëshmimit është marrë nga një nga dëshmitarët i cilin ka dëshmu se me dhunë dhe maltretim fizik ka qenë i detyrum që me forcë faktikisht që t'jep një deklarat të tilë. Dhe prej ati dhe procesi sot e kësaj dite është i hapur, nuk ka të shpallur as fajtor, as nuk janë të lirum, ashtu si tha masi Mitasini se masi kanë kry burgin dhe janë të lirum. Të gjithë janë në përshpite vetë. Po, mba 7 vjetëve. Lirim, mba 7 vjetëve lirohen për burgu, edhe vlezrit Klajq edhe krytë qërët personalisht. Dhe ne, duke fillun, nga kryetari jonë, zoti Ali Ahmeti, rastin e Sopotit, që publikisht ka tha, rastin Mostra,
dhe rastet tjera, urdhëno përmendi, këtu është një dalim esencial ndërmjet nesh dhe jush. Po, çfarë dalimi? Ne nuk dolem... Se këtë skandale ndodhi kur ju jeni në pushtet? Jo, jo. Po që ashtu është? Jo, jo. Ne nuk dolem të mburemi si kur ju. Jo, për që mburemi... Nuk e fillu nga refet e lmazje dhe tjeret për aksionin brodet. Nuk ka punë... Po mirë, sot nuk i keni, e kini bardi ku tjetër. Nuk ka punë, ne kemi shfaq dhe kemi thënë, edhe prej në cilësin e ministri, duke fillu nga zotja Ali Ahmeti dhe në tjeret. Rastet gjithësore që kanë shfaq dalime në perceptim nga dy etnitete, nga shumica e qytetarëve shqiptarë, ose edhe Maqedonë, ne me kemi kërku monitorim ndërkombëtar. Se ka nevojë të lipish monitorim kur i pjesë marrës në qeveri. Jo, po ti vetë nevojë si s'ka. Po hece punën veti aty partneri koalicionit, çe vija e tij. Ohrit nga pafsi me monitorim ndërkombëtar. Cila marrëveshje? Marrëveshja e Shkupit tani që duhet ta çet Maqedonin. Marrëveshja e Ohrit është e vdekur pi 2004, ne 2008 ne kemi shpallë që është inekzistente. Shkojni Ivanovit va bëheni marrëveshje. Jo, jo, po ju shkoni pse? Faktikisht ne kemi kërku që të kiqen institucione ndërkombëtare dhe në procedurë gjithësore, duke u shfaq gjithat dëshmit, pse jo edhe publike, pse jo edhe publike, si që ishte rastin në Hak, ku dëshmonin njerëzit, dhe njerëzve që ishin të akuzur për krime lufte, ka qene gjitha publike. Kërkesa jonë edhe për rastin Monstra, ka qene dhe mbetet e atyru. Këtu, pasi që Maqedonia është në këtë situatë që është, që sa vjetë u bërë rasti Monstra, njerëzit rinë para burgim. Dilni ju mbureni edhe, pak ne dhe vazhdojnë punëm. Dilni ju mbureni me rastin e brodecit si aksion sukses. Leo, vetëm edhe një minutë se më dërhynë. Rastin e brodecit, për di e kurdisi 9 mujë para se me ndohet brodecit. Me jemën, bë jemën i di njerëzit që i ka shtyt njerëzit bëjmë probleme me brodecit. Duke pas parasysh se në këtë vit pat një, kemi një kriz institucionale e cila filloj me përgjimet, ku edhe vetë lideri opozitar i blokut Maqedon, zotis Zaev, disa herë thonte që do të publikon edhe për rastin Monstra, uroj që aj material tjetë i dorëzum të organi i kryuar me konsenzus nga 4 subjektet politike që janë në parlament, matë mdoja, dhe i votum me konsenzus gjithashtu, e kom fjallën për prokurorin speciale, dhe nëse materiali është i dorëzum, jam i bindur se duhet të pranohet nga prokuroria speciale dhe t'i shfaq në opinion. Dhe do jetë një mundësi e mirë të evitohen gjitha dalimet që ka qenë kërkes permanente, e jona të evitohen gjitha dalimet dhe jam i sigur se atëherë nuk do të ketë reagime nëse do konstatohet me dëshmi rasti se si është. Se gjithë ndjenë dhimbje edhe me viktimat, po në gjithë gjithë dhimbje edhe pse nuk ka një proces transparent dhe ka dyshime se të akuzumit a janë aposion, apo në këtë fakt të dënumit a janë aposion kryerës të veprës. Dhe uroj që prokuroria speciale dhe dëshiroj që prokuroria speciale të merë këtë rast dhe të evitohen gjitha këto dalime dhe sigurisht që është organi thirur prokuroria speciale që të merë këtë lajë. Për dilemat që ndërlidhen me vendimin e sotëm të gjykatës kushtetuese dhe prokurorin speciale, do të flasim pas reklamave, të dëgjojmë edhe opinionin e zotrit Milejm Petaj. Para se me folë Milejmi, diçka pa tjetër prononcohem, se për hirtë të opinionit, unë i kuptoj përfaqësuesit e BDI se janë me një zort edhe fizik edhe psiqik, me një zort madhë, se partneri vetë i koalicioni që janë, jo, jo, nuk i, po, po, ju jeni më një zorë që qikë se as pak nuk përfilin ato vendime që i merni edhe tash dënë të mbrojsh qëndrimin e vetë. Folish për raportin, rekomandimin e pribes, edhe t'jesh pjesmarës i emnimit gjykatësve dhe prokurorve, është nonsens, se pikrish vrejtja ky që e raportit pribes është të meren për gjithë gjykatës që shkarkohen, cili gjykatës është shkarku nga këshili republikan gjysor. Kush ka emnu gjykatës që 8 vjetë të fundit? Opozita? Jo, partnerët e koalicionit kanë emnu gjykatës edhe prokuror në sistemin e gjysis, edhe këshili gjysor republikan, edhe këshili i prokurorve republikan, edhe ato emnu i prokuror, po këto me propozimet e këtine.
E tash, pikrisht e rekomandimi i pribes të merren përgjegjësi gjykatësit edhe prokurorët, cili gjykatës u mor përgjegjësi. Po pikrisht kjo rezultati asaj se çka ndodh në gjyqin kushtetues sot, edhe në gjitha vendimet që i përmendim rastit. Zotë Betaj, apo largohet Maqedonia nga rruga e saj evropiane? Falemnderit që më dhatë fjalën. Falemnderoj unë edhe folësve. Po, desha që të ndërlidhem ka jo kryesorja, qëllimi i temës, fillimisht që ishte, kur është të pjeqe çështja e vendimit të gjykatës kushtetuese, mos të harojmë duke u marrë me këto, ta themi, çështje ndërpartijake mes të dy partive politike shqiptare, unë do të kisha theksuar duke ju dhënë një kurajo, gjithsesi një mirënjohje gjykatësve shqiptare, në gjykatën kushtetuese, të cilët edhe për kratë të gjithë kësaj golgote politike, kësaj shtypje të hatashme, dëshmojnë një mençuri, ta themi, si në aspektin profesional, por edhe në aspektin e elementit shtetë formues, gjithashtu që u dëshmua, pavarësisht prej tonit të debatit që i kemi këtu, faktori politik shqiptar, të di partnerë shqiptar në qeveri. Nuk ka bëllë dërheqe, Milejmë. Po, mlejo të kri mendimit. Përfaqësu si PDSH-s da dërheqe, kur ishë qështë në gjyqin kushtetues për flamurin. Mlejo, mitasim, mlejo të lutë, më në parlamentar një 2-3 minuta, pas e të ta japë shpendimit. Kur bisedojmë, mlejo një barë, ju të di jeni jurist, bisedojmë për institucionet të panvarura, sin aspekt një kushtetues, aspekt të funksionit që e kanë. Po, diskutem sa janë të panvarura. Po, absoluti kishë në basën kushtetuse juridike. Sa dhe janë panvarur, zotë përfaqësues të PDSH-s. Në aspekt një kushtetuse juridik, bisedojmë si janë të panvarure. Qështje e profesionalizmi dhe vashmërisë të tire, o qështje tjetër. Me thëmë përsa e për këtë gjykatës kushtetuese, por një element tjetër pozitiv që du të ceki, tërkon elementi politikë shqiptarë në këtë krizë, katrahur të hatashme të Maqedonisë, të partizimit të shtetit që u vërej nga përgjimet e publikuara, ka të bëj me menqurin e shtetë formësis, edhe të bashkimit demokratik për integrim, sidomos, por edhe partia demokratike shqiptare, kanë qenë në një vijë, kryesisht me faktorin tërkomtar, kun është një pjetje qështje edhe të nëshkrimit të marveshës e përgjinës, edhe pra të shtilat kryesore, pa mërësish rezervave që i kemi mbrenda për mbrenda divergjensave cilat ja ku i shpalosin këtu në biseda, por në mbrendim më bëje qefi që të rëgëm një element me të vërtet të drejtimit edhe koordinimin me faktorin tërkomtar, po edhe të shtetë formësis, se Maqedonia në këto momente gjindet në dy shtila kryesore shumë të rezikshme. Njëna është të filloj lufta qitetare, mrenda për mrenda ashtu si qishtes dje, dhe ajo tjetra që është edhe më kritike, të themi, të humbim definitivisht rrugën e integrimeve euroatlantike. Për shkak se Progress Reporti e ka atë kushtëzimin, është i ngrirë për vazhdimin e bisedimeve, për vazhdimin e bisedeve të më të qeshme të Maqedonisë për të banëtare e barabartë e bashkimit evropian, është kush që zgjedhjet e 5 tjershorit me dërdet të mbajnë me standardet ashtu si parashifen. Por, kemi ngecje në këtë drejtim, edhe pse shumica e çështjeve janë realizuar që dalën prej marrëveshjes së Prishtinës, nga ngjela që ka të bëjë atë që bisedojmë tërë ditën me problemet e mëdha në listën zgjedhore dhe çështja e reformave në media. Por, të e në të qështje cilat janë në mëni taksative të identifikuara, përshkak se nuk duke në gjështë ishë në i vërejmë kontaminimi, partizimi institucioneve ku nuk ka dashtë të hijet partit politike, ku nuk ka dashtë të veprojt në mënirë politike, e kështu me radhë. Dhe me thonë se, pavarësisht prej kësaj, unë jam optimist, pavarësisht prej të gjitha divergjencave që i kemi në këto momente edhe që në gjemë për të di partnerve, këto mund, këto i kemi ndigjuar akuzat dhe kundër akuzat, mund të them vite me radhë gati se nuk ka diçka të re në këtë drejtim, për ajo që është e re, me të vërtet i rikthehem asaj, se ki vendimi sot është i gjykatës kushtetuese, është ndezja edhe më të qesh me ati zjarit, të cilën menduam se deri diku mendimin e faktorit ndërkombëtar, me mençurin e faktorit politik shqiptar, u mendua se u stabilizua dhe u kanalizua drejt asaj që duhet të jetë Maqedonia faktisht një shtet me standardit demokratike. Edhe element tjetra që duhet, ne jemi shumë të ngarkuar tash me çështjet brenda shqiptare, por mund të bisedojmë edhe aspektet e çështjeve maqedono-shqiptare në aspektin e marrëdhënieve ndërnacionale, të cilat vinë si pasojë e mos funksionimit të institucioneve demokratike të Maqedonisë. Se nëse nuk funksionon dikata, nëse nuk funksionon ndamja e pushteteve, atër normalisht se çdo krizë nëzirë në si përfaqit të gjitha ato elementet cilat janë më të dopta për stabilizim, gjithësish për vazhdimin e rrugës të tërë shtetit, atje ku parashife që të shkojë, dhe me thënë drejt integrimeve euroatlantike.
Do të Beqiri kërkoj replik, unë do të bëjmë një pushim të shkurt me reklama dhe do të kthehemi drejt tek përgjigjja juaj. Sa përfshihet politika në drejtësi dhe Ana Sjellta sonte flasi me Blerim Bexhetin, Mitasin Beqirin, Milein Fetain dhe analistin Xhelal Neziri. Po rrotullohemi dhe po kuptojmë që politika pas ka mjaft gisht në gjysin, veçanti në vendimin e gjykatës kushtetuese. Gjyka gisht ka edhe ndikim superior në atë që ka e tha edhe para folësi Zoti Fetahu. Në fakt që ashtu duhet tjetë ajo si e përshkrujti. Po, në anën tjetër si është praktik ju lutem. Ne duhet jemi shumë korrekte dhe të thomi realitetin. Okej, regulativa ligjore, ashtu duhet tjetë. Po, në fakt, kretë shikon me lajmrime. Se kjo është kështu, u dëshmonë edhe në përgjimet që i dulën se si e mnoheshin gjykatësit edhe prokurorët. Kush cilin vend dhe të shkoje? Kush ku do e mnohet gjykatës? Kush do të vije në prokurori, si e mnohem vetë ka qenë minister, ki mund të lavdërohet se i ka rritë numrin e gjykatësve, po normal është arritish numrin 8 vjeti e partneri i koalicionit në sa përqind. Edhe para to, që ka rritë numri, për sëri, kësë ka fej ministri aktual që është, po është pjesë e koalicionit, si subjekt flasë, nuk ka amnestoj Blerimin si individ. E tash, ku janë ato prokurore dhe ato gjykatës? Edhe ato që i tha Milejmi, pak është ato që u ebë mirë njohi, ato duhet apë ndorheqe, më njërë, gjykatësit e gjyqit kushtetuese. Më do dalë të rasti i arestimit Bujardugollit, se meret në pyetje njeri nga gjykatësi i procedurës para praki, caktohet masa e arestit nga fletarestin ndërkomtari një shtetit tret, e këtu që ka nënkuptojmë, se pikrisht kush është e gjykatës, nëse o shqiptarë flasë, nëse o Macedonë, distancohëm se normal politika shtetërore e vijes partnerve të koalicionit përsëri dhe ndalem aty edhe dhe t'i apë një kahje bisedës shumë profesionale edhe si opozitë si pëdëshë. Kush janë antarë të këshilit penal gjysorë ku bëhet ankesa nga ana e mbrojësit të para Burgosrit? Edhe kritë heshtin. Nuk mund të thua shte, unë këm të lavdërohesh e mira është e imja se këm e mnu gjykatës ose prokuror, a kur duhet të abojnë punën e vete, nuk e bojnë punën e vete. E tash, do të ndalem dikundi të japë një opinionit, një freskim të asaj se skandaloze dhe e pa tolerushme është ndalja e Gafur Dugollit. Më thënë, kur dihet se Serbia ka qenë agresore në gjithë luftat që ndodhë në Balkan, a kështë tëtë i legalizon edhe i paraburgos njerëzi që i vinë këtu, ku këto vazhdimisht janë partnerë aty. Se kjo është kështu, parashi duhet të thëmë të marveshjet me Serbinë për bashkëpunim policor, gjyqësor, qasje në këmbim policor dhe të ndërsjel, bile edhe mledjet për bashkëta qeveris, shku Beograd. Mandej, duhet përmendet deri të hapja e diplomacive të përbashkëta që i propozoheshin njëherë, në këto jonë ndodhe i që ndodhe, nuk mund të jemi indiferente dhe mos t'i përmendim sonte. Edhe kritë këtë ko, t'i esh pjesë e partnerit koalicionit, takohet ministri i mbrojqes me generalin e ushtrisë serbe, në nënë qeter mos t'i mbrojsh individet që sështë në një kriminel Bujardu ki Gafur Dugolli, pa është antari u qëkës i cili ka meritat e populli vetë. Në Kosovë, a i të vijet mare vizën, ati mësë të burgoset nga të meret burgoset, është e pa tolerushme. Ati është ministri drejtësis, ati e në organet tjera, ati o partneri koalicionit, kjo është politik, kjo nuk ka këtu, qëfar në shefi, edhe nga këtë kjo të thuash që je konsistent, që të thuash që je për një ndikim politikës parimore, ose kjesht një rekomandim si duhet, jo, nuk mba. Zërë Beqiti, zëdhënësi, me posakës, Ibrahim Shala, ka thënë se bisedimet dhe bashkëpunimet me qeverinë e Maqedonis për lirimin e Zotrit Dugollit po vazhdojnë. Deri ku është këj proces? Kështu, Leoni, fillimisht
t'i ndimoj kolegut dhe t'i sqaroj opinionit. Jo, s'ke qa të ndimoj, deri mu t'i sqaroj opinionit. Politikat e bashkimit... Dështimit e bashkimit demokratik, sqaroj opinionit, jo, mu t'i ndimoj. Opinionin, kontinuitet, bashkimin demokratik për integrim e kam bështet me vot dhe është parti fituse. Për ju ja ktheni me Burgos. Dhe gjitha anketimet është parti fituse për sëri do tjetë. Ajo është vullneti qytetarve dhe nesën e ndalojmë as un, as ty. Vullneti qytetarve, vullnetin e qytetarve, Burgosin njerëzit kur qeverisni ju, jo. Politikat e bashkimit demokratik për integrim në përmjet miratimit ligjeve e kështu me radhat që pak më herët e përmendam edhe me Zotin Neziri, krijuan një mundësi që të ketë një rritje enorme, edhe pse nuk është në 25% që është obligim kushtetus, du t'jem parimor, po për herë të parë pat një periudhën që lam pas, pat një rritje enorme të përfalësimit drejt dhe adekuat në gjyqësi dhe prokurori, për herë të parë pat mundësi një kuadër shqiptar që të udhëheq me institucionin të quajtur avokati shtetit, që është shumë i rëndësishëm, qoftë për procedurë denacionalizimit, apo gjithë çka që është pjesë që shtetin e përfaqëson, që asnjëherë në historinë e vet nuk ka udhëheq kuadër shqiptar kështu me radhë, dhe gjitha këto kuptohet se nuk kanë ardhur se është vranë koha dhe karoshi. Po ka qenë një mund dhe një pun permanente e Bashkimit Demokratik për Integrim. Dëgjoj. Për Zotin Dugolli dhe rastin në fjalë, unë nuk dua që në një nuk kisha dash që në një rast të këtill të tenton dikush që të krijon pikë politike, se e vërteta është kjo. Qeveria e Serbisë, gjithësisht Ministria e Punëve të Brendshme e Serbisë, ka bë kërkesë deri te Interpoli. Maqedonia është antare e Interpolit. Dhe nuk është me kërkesë të Serbisë, po me kërkesë të Interpolit. Interpolit, jo të Serbisë. O të Interpolit. Interpolit, ju jeni pjesë e koalicionit, jo se politik, po e di. Tregom, dhe tregoj, dhe të asqarojnë qka është. Jo, blerim, jo. Lutëm leon ta vazhdoj. Jo, jo, dhe qa dhe vazhdoj, shjo politik, Interpolit, ti je pjesë e koalicionit dhe lejotët. Ramush Haradina i paradisa, para një periude, danë në Slovenie, dhe ati është pjesë e BDI-së dikuj tjetër? Une... Kryeministrin Agim Çekun e ka ndonë në Sofje. Jo, është qështja e punës organeve qeverisë Kosovës. Kryeministrin atërshëm Zotin Hashim Thaçi në Hungari. Po, këj u gafur Dugolli u Burgos. Ka një rast në Kroaci. Macedoni u Burgos gafur Dugolli. Bisedojmë për gafur Dugolli. Ne bisedojmë për gafur Dugolli dhe Zotin Ashari në cilësin e Ministri Drejtësisë. Si reprezent i Bashkimit Demokratik për Integrim, siguroj opinionin se Zoti Dugolli nuk do të ekstradohet. Zoti Ashari, falë që të më këshu, është turpi Ministri Drejtësisë, edhe turpi BDI-së edhe i opinionit ma gjërë. Zoti Ashari, i cili nuk është gjendje, të siguroj e nisa gjëkimi, jo, jo. Zoti Ashari nuk është gjendje, amanantari BDI-së, bisedojnë për politikë, nuk është gjendje të sigurojë një salë që kimit për shumë njërës, është një profesor shumë i respektum, dhe me sukses, dhe me sukses menagjon edhe me Ministrinë e Drejtësisë, si Ministri menagjon, qarë menagjimi, dhe sigurojë opinionin se aji nuk do të ekstradohet. Që ndodhë kur të kinë, qëfar dërejgje kini ra, që dojnë të bëni politikë. Jo, nuk është politikë. O, i ndërë unë mitasim me qiri. Ka ndalë krye ministrën dë vendit. Edhe Agim Çekun, edhe Hashim Thaçi. Kohën e PDSH-s nuk ka mund ndalët njëri, këtu në qeverisje PDSH-s vëmëro njëri ndalët me fletares për Kosovë. Një, antari PDSH-s gje në këshilin të kryetari shtetit e inicuaj rastin e për rastin e gafur Dugolli. Qka lipni u të presidenti? Po, qka lipim që thirin mledje. A ti ku mbur pjesë edhe koordinatori grupit parlamentar BDI-së, që ju se njifni. Mandej, ta shtë miremi vesht, jo, jo, opinionit tja freskoj. Opinionit atërë, basi e përfundove fjallën, jo, jo, se përfundova se Dugolli... Këta janë procedura, dhe procedurat... Cilët procedurat? Lejojnë. Lejojnë procedurat politikës a jo. Politika është di procedurat, procedurat regulohat. Ta një jetë e folë për rekomandimet e primës, një gjithësor të panvarur e kështu me radhë, ta një qenë ka politikë. Leop të apërfundojtë.
Zoti Ashari siguroi opinionin se ajo është kompetencë e Ministrisë së Drejtësisë dhe e Ministrit Drejtësisë se ekstradim të zotit Gafur Dugolli nuk do të ketë në Serbi. Ajo është tjetër procedurë dhe procedura që tani është në shqirtim ende, që ka fillu prej ditës... Që kjo që ka ndodhë para burgimi e skandalos, le tash procedurën. Burgosja, ndalimi i... Kjo është procedurë tjetër, ajo është procedurë tjetër. Ishala do ndërtoni njëherë një koncept si duhet dhe do të sqaroni. E kemi në konceptin se... Kjo është procedurë tjetër. Me qenë se në përbjet Interpolit, ku edhe Maqedonia është antare Interpolit, Interpoli ka kërku prej organeve të redit Republikës Maqedonis, masi qaqë qenë ka nuk u dheq as BDI, as VMRO me Ministrinë e Punëve të Mbretshme, u dheq kuadër i LSDM-s, po është me kërkesë Interpolit dhe për hir të informimit drejt të opinionit dhe qytetarve. Kemi njohuri se në atë list janë diku afër 150 qytetarë të Kosovës me kërkesë të Ministrisë Punëve të Mbretshme, të Serbisë, deri te Interpolit. Nuk është vetëm ky rast, po çka është e rëndësishme se Gafur Dugolli nuk do ekstradohet dhe unë jam i bindur se mbas informacioneve që i kam. Por nuk ka garanca që qytetarët të tjerë që janë në atë listë nuk do të arrestohen në të ardhmen në Maqedoni. Kjo është problem që qeveria e Kosovës në bashkëpunim me institucionet ndërkombëtare duhet që ta zgjidhë dhe jam më së i sigurt se në procesin në cilët gjendet Kosova, se edhe këta punë shqyrtohen dhe do të gjejnë zgjidhjen e vet. Pasi që Kosova është më një periudhë tjetër, më një fazë tjetër, sa atë që e tha, edhe zoti Mitasin Beqiri, këtu ka drejt. Kjo është shtetas i Kosovës, nuk është shtetas i Serbisë, për veprën që akuzot e ka kryjnë në Kosovë, në teritorë të Kosovës, qeveria e Republikës Maqedonisë, duke qenë në pushtet bashkimit demokratik për integrim, ka pranu Kosovën, jo sikur dikur kur ishte kur të kemë qefon, ka pranu Kosovën, jurisdikcionin e Kosovës, ka marveshjet për ekstradim, për bashkëpunim juridik me Kosovën, të njëjtat si që ka me Serbinë, dhe gjithsesi se një shtetas i Kosovës nuk mund të ekstradohet në... Të me dhënë, këtu duhet bëtë një dalim për ekstradimin dhe procedurën. Me sa kam informacion, unë ka pas një dilemë juridike të identifikimit, dhe unë jam i bindur se gjykatësit, nëse veprojnë bas ligjit dhe pa tendenca politike këtu me radhë, zoti Dugolli, konform procedurave dhe afateve ankimore në cilën gjindët, ajë se shpeti do tjetë pranë familjes vetë dhe në detyrat e veta që e presin. Pa tjetër të reagoj, të që ka thëtë para folësi, një, duhet dalojmë dy qështje. Dhe para orë se kjo që ka ndodhë me para burgosje në skandalose, me një fetares një shtetit tret, para burgosje shtetas i Kosovës, ku minister i drejtësis është antari BDI-s, ku zëvenc minister i punët mreshme është antari BDI-s, ku ju keni edhe zëvenc minister punët mreshme, ki edhe minister drejtësis. Mund kishe kri një vepër ti ose unë në Belgjik. Qfar vepër, Blerim, folën? Të të kërkoj edhe një talim. Blerim, nuk flasën për kriminel ordiner. Gafur lishohet në Londër mbrenda. Gafur Dugolli nuk është kriminel ordiner. Gafur Adili është veprimtari u QK-s, a i të burgose ti këtu. Ati ju rjedhni si BDI-n me prijardhjet u QK-s. Po, me zoti Aljahmeti, kontributi i ti për Kosovën, pa kjo është skandaloze. Dhe i iti dhe i imi nuk janë njëjtë. Dhe i din rrethonat shumë mirë të Kosovës. Po, tregojnë faktet se të burgoset njeri pikrisht kur ti jem pushtet, kur ke ministrë drejtësie, kur ke në gjikatës, kur e ke zëvendës ministrin e punëve të mbretshme, edhe nga kitë kjo të flasës për procedurë, a i mund edhe të lirohet. Nesër, ambas 30 ditve, a i mund të lirohet, po kryesore, kohën e BDI-s a i u burgosë. Pse, zoti Rabush Haradina ju ndalë në Sloveni dhe 2 dit nuk ju dha pasaporta pas ju liru?
BDI edhe atje ka... Flasëm ka... për këtu, jo, jo, flasëm jo, për këtu. Do të tregoj jo, jo, për analogjin dhe nivelin analogin, politik funksionit cilit u shtrejnë. Analogjin... Zoti Aradinaj, Zoti Ashim Thaqi, Zoti Agim Çeku. Proceset e ekstradimit edhe proceset qera le t'i zjedhe atje shteti, vërtet, shteti amo këtu. Që, shumë e vërtet është që ka shtete... Po u liru për dior, ju së në Lironi... Ka shtete që nuk e respektojnë. Gafur Dugolin së në Lironi për dior. Nuk e respektojnë këtë kërkesë të Serbisë. Mbasi informacionet Macedonia e respekton kërkesën, ku ju jeni koalicion, ku ju merrni pjesë në qeverit për bashta, ku ju bashkëpunoni me policitë për bashta, pa pjesë, apo do fitojmë zgjedhjet. Po pikrisht opinionin që apo me dije. T'lutem Anita, opinionin që apo me dije, se kur qeveris BDI VMRO merren vesh për bashkëpunim policor, merren vesh për qeveri të përbashta mbajtjen e mbledhjeve, ku merret vesh tënd keq, ka kërkesë deri te qeveria e Kosovës, edhe deri te qeveria e Shqipërisë për mbledhjet përbashkëta. Pse s'umbajtën? Pse s'umbajtën? Pse s'umbajtën? Pse s'umbajtën se sjeni taftë mbani ato? Zoti Bilen Fetoj e tha që pas vitit 2001 kjo periudhë gat një vjeçare është kriza më e thellë institucionale. 15 vjet jeni ju aty kontriboni këtij kthehemi kësaj krize të thellë. Unë do desha përsëri të ndërlidhem me vendimin e sotëm të gjykatës kushtetuese dhe dilemën të cilën ky vendim e hapi në situatë çfarë presim tani të ndodhë me iniciativën e Todor Petrovit për kushtetueshmërinë e prokurorisë speciale. Apo lëkunden garancat që prokuroria speciale të funksionojë, Xhelal? Përderisa kjo gjykatë është në gjendje të sjellë një vendim si ky sotmi, a do të thotë që pas një kohe ta shpallë si jo kushtetuese edhe prokurorinë speciale? Është një fakt se pushtetit i shpejtohet që të mbajnë zgjedhjet. Dhe frikën më të madhe e ka te prokuroria speciale. Përveç atyre akpadive të cilat janë në vazhdimësi kundër prokurorëve special, pra ekipit të Katica Janevës, tani kemi edhe një formë tjetër të presionit për kushtetueshmërinë e vetë të prokurorisë speciale. Pra nëse nuk do të mbahen zgjedhjet më 5 qershor, pushteti pra dërgon sinjal se me këtë kontroll që e ka mbi gjykatën kushtetuese, atëherë do të zhbëjmë marrëveshjen e përgjinës me atë që do të abrogojë edhe ligjin që mundësoj formimin e prokurorisë speciale. Mendoj se këto janë një minim i vetë marrëveshjes dhe procesit stabilizimit të Maqedonisë, gjë që mund të jetë tepër i rrezikshëm për Maqedoninë. Unë para se sa zoti Bexheti fliste lidhur me drejtësinë, pra dhe sa është rritur numri i shqiptarëve aty, mendoj se në diskursin politik të partive, jo vetëm shqiptare, është gabim që kërkohet përgjegjësi për arritjen e numrit ose asaj që është obligimi marrëveshësorit. Politika është ajo që e krijon kushte gjyqësisë të funksionojë pavarur. Gjyqësia po ashtu është e obliguar dhe detyruar që të mbajë llogari për atë obligim nga marrëveshësorit. Dhe çdo rritje e numrit të gjykatësve, prokurorëve shqiptar aty, duhet të jetë jo merit, por duhet të jetë një proces normal i vetë gjyqësisë në drejtim të rritjes së besueshmërisë kundrejt të gjithë qytetarëve të Maqedonisë. E para, e dyta, nëse udhëhiqemi nga ajo se cili gjykatës do të ka dhënë urdhrin ose do ta gjykojë zotin Dugolli që u arrestua këtu në u paraburgos në Maqedoni, unë mendoj se është qasje, është totalisht gabim, pasi nga gjykatësi duhet kërkojë të respektojë ligjin. Nuk duhet që ne të lutemi që të bijem në duart e gjykatësve shqiptarë që të fitojmë drejtësit. Pra, qasja e politikës, ndaj drejtësis, duhet qëtë krimi kushteve për drejtësin që të funksionoj e pavarur. E para dhe e dyta, krimin e balansit ose kontrolit në përmjet prokurorisë që çdo keqpërdorim, çdo gjykatës që then ligjin, që keqpërdor detyrën, të para burgoset dhe të burgoset. Pra nuk është gjykatësi ajë që është mbi gjitha ligjet si që e kemi rastin tani. Pra ajo që tani pritet të ndodhë, ose duhet të ndodhë, është prokuroria speciale, fillimisht të hetoj kolegët e tyre në prokurorinë normale, pasi
çfarë logjike ka të ekzistojë një prokurori normale, ndërkohë që kemi një prokurori speciale. Tani kërkohet një gjyq special. Pra kemi një fiasko të vërtet sistemi gjyqësor në Maqedoni. Dhe kjo fiasko prodhon rastin si Dugolli, prodhon rastin si Sopoti, si Monstra, pra edhe do të prodhojë edhe raste tjera, si atë në një pikë të vlimit do të destabilizojnë Maqedoninë. Pra qasja mendoj se është totalisht e gabuar. As nuk duhet kërkohet llogari pse BDI-ja nuk ka arritur numrin e gjykatës numrin e gjykatësve, prokurorëve në sistemin gjyqësor, por as edhe BDI-ja nuk duhet të mburet ne kemi arritur numrin e prokurorëve. Gjelan, BDI-ja ka obligim që të krijon para kushte në përmjet ligjeve që edhe ki obligimi marrëveshjesorit, ky detyrim, ky e drejt, po, me, po, të jetë respektabile. Vetëgjithësia do të respektojë. Ne këte kemi bo dhe vazhdojmë që ta bëjmë. Cilët para kushte blerim? Cilët ligje? Para kushte. Pa u pa në përgjime telefonata që jemë në ishe gjykatësit. A e lipën takim me ti, ti bisedon me atë telefon, edhe kush duhet t'i jape raport? Funksioni i ministrit, drejtorit, ama të lutem, ama tash në gjo, li egzagerime tash, ministrin funksiona maj madhë se drejtori, drejtori e thirën ministrin, ministri i rinë, edhe zëvenës kërë ministri i rinë ga ditu drejtorit shërbimeve sekrete edhe i thëtë, ky gjykatës, ko pun dë smërti se dilet pi kontesti, ti e mënë, bisedohet dë smërti, bisedohet për emnimet e gjykatësve. Bisedohet për emnimet e prokurorve ku personalisht ju keni qenë maj përfolurit e përgjimet. Qa kom qenë maj folurit? Po, maj përfolurit e përgjimet se si blerimi. On burëm që kom qenë pjesë e një procesi që kemi kriju kushte në ndërimit po vetë gjykatësit më thonë mu që nuk mund që zgërkojmë ne për gjykatësve të bojnë diçka që është rritë përfajtësimi i drejt dhe adekuatës. Gjykatësit e ta bojnë punën e vete, mirë po fatkecish ki nëse mburët me një gjyqësi matë korruptume edhe me një gjyqësi që i matë frigume si tash, që është asë njëherë s'ka qenë ashtu. Pa vetë, folin njerëzit. Vitasin, sa ka qenë përqindja kër e ka gjithë bashkimit demokratik për integrim gjyqësin në bazë vitit 2001? Po normal që e ke rritë përqindjen për 8 vjetë. Me 18 muaj edhe 8 vjetë, nuk mund të ushtë një përqinjë. Mirë po, mirë po keni emnu gjykatës matë korruptu. Po vetë keni marë pjesë, po vetë keni marë pjesë të emnimi gjykatësve. Vetë keni marë pjesë të emnimi notarëve. Po notarët si kemë në ublerim, gjykatësët si kemë rrugë. Notarët jënë kompetencë e ministri drecis. Po kam 100 argumente, po do t'i thëmë fushat zjedhore. Si po dëshë do t'i thëmë gjykatë. Jo, debat publik. Po jo edhe në debat publik. Kemë në gjykatës, dihet kush dëshkoje në gjyqin apelit, kush dëshkoje në gjyqin suprem, kush dëshkoje me emën, bë emën, ose që të ta përmendi edhe gjykatës në gjyqin suprem, edhe gjyqin e apelit, edhe gjyqet themelore. Ato këtë gjemë bëjmë më datin tonë. Po dihen, edhe këtë votojnë heshti. Urdhëna, thuj. Në mbi votojnë, i thinë gjishtat, në mbi votojnë, unë mbi votojnë, po pëse së deklarohash atin proces verbal që gjykatës, se unë e këm këtë qëndrim. Gjykatë që duhet prononcohet gjatë procedurës, nuk him në qeshin atyret mreshme. Ne, unë nuk leshojmë në komente si përdojnë ata se ka organ tjetër. Organi që në ndikimin e politikës ditore, edhe të këshillit republikan gjyqësor, edhe të këshillit prokurorëve. Si u shkarku gjykatë që i gjyqit apelit Gostivari? Ku ti ke qenë i përmendët në atë për foljet ati e tjera. Po skandale janë veprimet e BDI-së edhe tuja. Qa kom qeni përmenë? Po ke përmenë se si është në upik s'pari, ja i mëndi si është karku. Rastek janë me qinda, opinioni është mirë t'i dit e kret, edhe emnimet e gjykatësve, së është në upik. Kret, gjalli filoni dëshku e prokurori, jo hapë konkursi, gjalli faloni dëshkon në gjykatën themelore, mire me spekulime, po kazin numrat, cili njeri, cili njeri i rëndon që ka konkuru në konkurs o bo gjikatës edhe o zhbo prokuror. Këtë me qëtë partia. A bëndë ndërlidhe ma që e tha Gjelali. Mere ledzoj raportin. Gjelali e tha shumë but, Gjelali e tha... Mere ledzoj raportin e prokurori speciale. Po, që i bën një obstrukcion prokurore speciale. Ta shë të ndohë të intermet. Dhe shumë dhe humni. Jo, ne dëfitojmë. Filimi i raportit... Do smër dëfitojmë. Jo, ne dëfitojmë. Filimi i raportit të prokurori speciale është ku fillon se... Falenderon Ministrinë e Drejtësisë dhe Ministrin, zotin Adnan Jashari, për ndihmesën që në fillim që i ka dhënë organit të quajtur prokurori speciale dhe prokurore speciale.
gjithashtu radhit edhe mbështetjen edhe të qeverisë. Cilët mbështetje, Blerim, kur ju i bani 100 obstruksione edhe qeveria, edhe ministria e lexoj, o mitasi. Po, lexoj, po, është publik ai raport, nuk folën për mend. Cili raport është publik? Si cili raport? Keni deputet ju, a gjë që lexoj. Dëgjoj, dëgjoj. Po merrni a lexoj kritë veprimet, veprimet e pazitës, Janeva ka obstruksione. Veprimet zonja Janeva, që udhëz këtë prokurori special. Veprimet e pozitës janë skandaloze në punën e raportit, është që i falenderon. Veprimet e pozitës janë në lidhje me punën të gjithë institucionit, po çen dëgjon një sekondë. Po çen dëgjon. Veprimet e pozitës janë skandaloze në lidhje me punën e prokurorit special. S'jam ka e mbroj prokurorin special. Po ku obligim kanë të gjitha institucionet, ministri, drejtorit përkatëse që të bashkëpunojnë me prokurorët. Këto i bojnë obstruksion. Se i bojnë obstruksion, tregojnë faktet. Amo tregojnë faktet telefonata që tregojnë faktet se gjykata asni aktakus të ngritur nga prokuroria speciale nuk e miraton. Asni aktakus nuk u miratu nga anë e gjykatëve. A është obstruksion që i bëhet nga gjykatët. Ku pikrish politika ka gishtë, e thonë edhe analistët, këtë opinioni e thënë që... Raporti i prokurorisë speciale është ki që e them dhe është publik, mund vjen keq që pas kanarit ta marim prej deputetve të vetë. Po qarë raporti? Po shifet obstrukcioni? Me tasin, jam për opinionin të folë. Po opinionin edhe unë jam të folë se sa ma shpesh afrohet ditët e raportit, këti në ngritet adrenalina. Dhe mirë është pasi që kjo organ është pjesë e marveshjes së Shkupit dhe pasta edhe plotësimi që u bo, ku Zoti Gjelal Neziri e përmendje dhe punën e procesit zgjedhor, faktikisht për dalë Maqedonia prej kësaj krize institucionale, Bashkimi Demokratik për Integrim, duke fillu me prononcimet publike nga Zoti Ali Ahmeti, ku i kemi dhënë mbështetje edhe punës dhe punës prokurorisë speciale, po edhe gjithë procesit që ka qenë pjesë e marveshjes dhe që është votu, është përkra dhe është votu nga 4 subjektet politike, do me dhe nga Bashkimi Demokratik për Integrim, PDSH, VMR, DPM dhe LSDM, dhe këtu duhet të vazhdonaj trendi mbështetjes për punën e prokurorisë speciale publike. Në fundit, çdo organ që nuk bashkëpunon ka titullarin e vetë dhe besoj se kanë obligim ligjor që të bashkëpunojnë dhe më së i sigurt se s'mund të ikin aty obligimi ligjor që të bashkëpunojnë me gjitha organet tjera dhe të krijojnë parakushte për një proces fair demokratik, ashtu siç kemi pas edhe në periudhat e kalume, nga opse o diri rekomandime që zakonisht i je për zgjire. Mëse dezinformo opinionin, pa mështu i periudhat kalume, kur periudhat e kalume e prunderit e këto skandale. Unë nuk e dezinformoj, për nuk e bëjë si kur dikush tjetër të arrejmë opinionin. Rekomandimet e opse o dirit kanë qenë pozitive dhe në këtë moment kyç që i ishim më një periudh krize, një rast ma specifik me bisedat telefonike, se mund të letë është vetëm të konstatohet nëse këndi gjuhë. Sot gjithë jemi dëshmitar që uroj që prokuroria speciale të interesohet pak edhe për këta dukuri, se kanë fillu si një për tretk të ofrojnë bile dhe për shqitje biseda, pasi informacioneve që posedojmë, masi duhet kryojmë gjitha këto parakushte, pse mos mirën edhe me këtë pjesë, sa ty ka biseda private, dhe nuk mund jemi asë kusht të garanton se nuk montonë, nuk regulonë në format ndryshme. Prokuroria speciale mbështetet dhe duhet mbështetet dhe dalja prej kësaj krize nënkupton gjithë shka që ka qenë pjesë e marveshjes së Përzhin ose apo të Shkupit, të rumbullaksohet në proces gjedhor me 5 qershor dhe të fiton një legitimitet. Zaten, legitimiteti ka qenë i kontestum nga Lidhja Social-Demokrate deri te VMR DPM. Bashkimi Demokratik për Integrim nuk ja ka kontestu, se s'ka pas asnjë argument,
për kontestim legitimitetin. As Partia Demokratike Shqiptare, as në një subjekt tjetër, as në një organizat civile, jo qeveritare, kështu me radh. Po e pamë se edhe Bashkimi Demokratik për Integrim ka qenë një lloj pjesëmarrësi në ato që quhet keq përdorim të institucioneve për funksion të vetëmi kryetar partije politike. Zoti Ali Ahmeti që në fillim ka thënë, po, në atë bisedë ishte zërim dhe thras gjithçka çka ka për Bashkimin Demokratik për Integrim që të publikon. Por jo, pastaj në mënyra si që pat një fabrik, zdi si i ka nëmrat mo, Qausha, kështu me radhe, kështu me radhe, që të kesh përdorën, të montohen edhe të bartën. Në këtë pjesë, qëndrimi i Bashkimit Demokratik për Integrim ka qenë... E kam fjallin e se këtë procesi zgjedhor është në pikpyqe, pra është në pikpyqe legitimiteti i BDI-së në këtë rast. Pasi në gjitha ato mangësit të procesi zgjedhor, falsifikimet, nuk kemi majtë në zgjedhje veç për Shqiptarë, zgjedhje veç për Macedonë. Ku ka një dëshmi se Bashkimit Demokratik për Integrim ka pas në një involvim në një proces zgjedhor? Askund. Rasti Qajiris. Për sa ke humë Qajiri, o mita sinë? 8.000 vota janë të mbushme, Qajiri. 8.000 vota ke humë, 7.000 vota i ke mbush në Kërqovë, Blerit. 10.000 vota ke humë. Përmendët disa përgjime që po qarkullojnë. I keni dëgjuar vetë, apo janë thashe theme, janë të bazuara. Basi thoni se Prokuroria Speciale duhet të miret me to. Ja, drejtoni akuzat dikujt? Unë nuk... Mendova Prokuroria Speciale gjithë qka të mirët, sa ati janë qartë para pamet qka është pjesë e punës gjithësisht kompetencë e Prokurorisë Speciale. Këto e kam fjallën me qenë se qarkullojnë, dhe sigurisht që edhe mund të keqë përdorën. Teknologjia edhe ka përparu. A keni dëshmi se po qarkullojnë, se ju e përmendët? Por në një fazë më të tjeshme, me vetë faktin që ka një proces të fillum juridikisht, në basë gjitha ligjeve të shtetit, ku thuhet se jenë gjithë edhe 70.000 me numër biseda, dhe nga ana tjetër flitet që ofrojnë, si në trek, kështu me indëgju, bë një thirje publike nga gjitha organet e rendit që në mënyrë ligjore dhe të përgjigjen për këta. Ne, kur ishte koha e bisedave, kur gjithë kryetarët tjerë mshëheshin dhe nuk dilnin në opinion, Zoti Ali Ahmeti tha, po, këtu ishtë zërim dhe gjithë shka që ka për Bashkimin Demokratik për Integrim urdhënoni publikoni. Nuk jemi mshë dhe s'kemi nevoj. Zoti Fetaj? Panvarsisht zënkave dhe mos marveshjeve mbrenda bloku shqiptar, atë që i filove dhe pjetje që i kishe në filim, përsa i përket edhe kushtetuesh mërisë të prokurore speciale të ndërlidhem, kemi fatin me të vërtet që faktori politik shqiptar prej vitit 2001 këndej është në një vijë me faktorin ndërkombëtar dhe në këtë krizë politike të thellë që lidhet Maqedonia, me kompetencje them, si kur mos kishë qenë faktorin ndërkombëtar me seriozitet definitivisht ta kuptoj situatën në Maqedoni, ne këtu edhe një 50 vjetë së paku do të ishim të uzurpuar prej një partije politike Maqedoni, e cila vërehet tani se sa i ka pas të partizuarat të gjitha institucionet. Më lejo të rikthej një ide që ka qenë para një viti ose di, kur tërkohën bisedojshë se pse partija politike që është në partneritet me Vëmëron nuk e lishon qeverin. Pse nuk shkon në zgjedhje të parakoshme para një viti ose di vjetësh. Ta një vërejt se sa ka qene kontaminuar dhe uzurpuar gjithë aspekti dhe mënirat për të realizuar zgjedhje të realtat, drejta të themi, me standarde evropiane, kështu me radhë, pas të gjitha këtire reformave që u morën duke u bazuar në marveshën e Prishtinës, edhe Komisioni Shtetëror Zgjedhor, edhe pastrimi listës që bëhet, bile mos të harrojmë të rikthejmë ka jo që ishte edhe pjeqja juaj, kemi fatit, sinqerisht e them, kemi fatin që jemi në nëmbëqirje serioze dhe jemi në integrimet euroatlantike, që instalimi, gjithësisht miratimi me konsensus i ligjit për prokurorin speciale, është ajo shtila, ta themi, ajo shtila shpëtimtare që da të shpëtoj Republikën e Maqedonisë prej një krize të thellë e cila do të na çojë neve nuk e di se ku, duke u bazuar edhe në raportin e fundit që e dha në 6 muajorin e parë, a do të ketë pengesa, a do të ketë në përkamza, si kjo që ndodhi sot në gjikatën kushtetuese, normalisht se asë një
pushtet autokrat nuk tërhiqet me vullnetin e tij, për shkak se në Maqedoni sikur bisedohet, a do të ketë liri ose do të ketë burgin. Edhe normalisht kjo rezistencë do shkojë deri në fund. Por, rizikosh edhe një herë, pavarësisht se miqet e mi kanë debate të thella brenda shqiptare, është me rëndësi se vis-a-vis faktorit ndërkombëtar, faktori shqiptar demonstron një element shtet formues, edhe sot në gjykatën kushtetuese, edhe në përmbajtjen në çdo aspekt të prokurore speciale në mënyrë maksimale që ajo të realizoj misionin dhe funksionin e saj, me thonë se të të di shtilat janë një pjesë e asaj që quhet optimizëm, edhe pse vërehet thellësia e krizës paska qenë e kontaminuar pa kufi, dhe me thonë, këto 10 vitet e fundit nuk ka pas institucion i cili ka qenë i pamvaru, duke pasur parasysh edhe këte që bisedem tërkohën, pushteti gjithësor, pushteti prokurorial, por edhe institucionet tjera, parlamentin mos e bisedojmë i cili ka funksionuar prej zgjedhjeve të fundit, ku partia opozitare, LSDM-ja, nuk ka marrë pjesë, me thonë se ne mund tërkohën të kërkojmë fajstor, por fajtori kryesor, edhe nga përgjimet më lejoni, ajo kryesorja që është ata të cilët e udhëheqin shtetin. Kur e kemi ne kryetarin e parlamentit, dihet se kush është kryetari i shtetit, dihet se kush është kryetari i qeverisë. Më lejo. Do duhet ta bëjmë edhe diçka, nuk dëshiroj. Po, më lejoni edhe një minutë se u kam dëgjuar një orë. Një orë u kam dëgjuar, më lejo edhe këtu, Anita, një minutë, mos të japëm shpresë të rreshtë me opinionin shqiptar, si kur do të vjen një parti tjetër me shkop magjik, do të regulloj qëshën shqiptare, nuk dhe lojë burgosje, nuk dhe lojë këte, me thonë përfajsime adekvat dhe i tretë, do të realizohet vetëm fajt i ka partia politike shqiptare. Nga vetë konstelacioni i formave dhe i formimit të Maqedonisë si shtetë multietnik, në bazë të marveshës orit, kërkon kompromis dhe një energji të hatashme, kërkon unitet, profesionalizm, përkushtim dhe nuk ka aq energji e cila mbren në NATO do të ndronte situatën. Mundet sa të domi të shpallim në licitim të bëjmë me çështje tona. Pa tjetër, unë prononcohen të jetosh më një teren kontaminuar, këtë që e thoni ju. Di aspekte, në aspekti nacional dhe partijak, e uzurpuar si në aspekti nacional dhe aspekti partijak. Ti jesh në teren kontaminuar, ti jesh partneri i koalicionit ku ndodhin këto katrahura. Ju të ishi qartë të kishin. Jo, që të ashtë të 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 ndroshin situatën. Të të ndodhje, të të ndodhje Kumanova. Të të mbas 25 vjetë të pavarësimit Maqedonisë, mbas 14 vjetë menagjimit në qeverit BDI-së, të të ndodhje njërzit të të burgosin Kumanova, të të kontaminohet tereni me... Kjo qështje ndërkombëtare, e ju qërë dhe bëshin? Ku kryetari Degës këtyre e kam bajë një vjetë ashtë Shqiponja në borin e vetë, e mandeja shetë kryetarit komunës Sairi të qese, e dhe bëjë skandale me kryqin me protestat. Zotri Beqiri, Zotri Beqeti, Zotri Betaj, një patimderi, ne duhet pa tjetër të filloj me lajme, Zotri Beqiri. Kryetare i kemi pjese projektit, protestojsh për kryqin, ta vesh Shqiponjë. Atër, dhe në shikues të nderuar, ju falimderi që i qitëson dhe me ne ndishtë një nesër mbrëma kolegun ton Vasko Magleshov në Klik Plus në Gjurën Maqedonase, do të debatojnë për qështjet të njajshme me tëftuarit e vetë. Natën e mirë.